Ole, askush, une nuk pe bëj këto për veti, se une I kom kriju kushtet e mija, une kom që kam vynë, mirë po ju vynë të rive me pas një vend ku munden më shku, mu mledh edhe mu rehabilitu. Edhe ajo lufton me ato, shumë e sinqert, është një person tepër e bukur, ja pra ajo prej, si mrivi prej Evropës, sot del në marsh, edhe I udhëheq personat me aftësi kufizuese, prej sheshit Zaire Pajaziti në ora 12, deri te parlamenti, ku do të mbani një fjalim edhe do t'i ftonë të gjithë një, të bëhen një edhe të vazhdojnë për para. Pra ajo është e mburur me krejt punën, se kjo nuk u bo nga egoja mu tregu që unë jam special, po u bo që na ekzistojmë, hajde të luftojmë bashkë, Unë nuk e kom dëshirë shumë fjallën luftim, se me luft nuk zgjidhen gjanat, po të tentojmë, të krijojmë diçka që kam me ju vytë, me ju vytë njerëzve tjerë, fëmijëve tjerë, me që kanë këtë konditë. Ajo thotë, unë nuk jam e smutë, unë kjo kondita jamë. Dhe më thonë, e pranon konditën e vetë, me ato kufuzime që ka, Karroca e saj është liria e saj, ajo e ndalë trafiku në Prizren, kur kalon ajo, gjitha kjerët ndalën, e gjitha njojen, se është një ndër aktivistet shumë të njohura. Definitivisht një forësi jashtëzakonshme dhe po ashtu një person shumë interesante dhe për ta parë nga afër edhe për ta ndjekur shembullin e saj. Do ndalemi vetëm edhe tek marshi I sot edhe në fakt me të drejtat të cilat mungojnë, por një fundit për dokumentarin, si do shfaqet për publikun, për gjithë ata që duan të ndjekin? Dokumentari do shfaqet në Kino Armata, nesër mrama, me 9 e premte, në ora 8 në mramje, Rrimja është falës, dhe më thonë nuk duhet të mërziten për bileta, mund të vinë, na bashkan gjitën dhe të shohin këtë film inspirus, të marin diqka me veti, ndoni inspirim, ndoni ide, ndoni gjo. Pa tjetër, që javlen në fund të ditës. Javlen, dhe kanë mundësin të njohin bimën, aty për aty. Do jetë edhe e pranishme. E pranishme. Por përveç publikut nga Prishtina, do tjepet edhe në pej, apo jo, pas nesër? Do tjepet me 10 në pej, të shtunden, në ora 6, në kino Jusuf Gërvala. Atje me bileta, përshkak se ata e kishin një regull ashtu. Si do qovë, biletat nuk jonë shumë që strejta. Në ti një qmim simbolika. Ja, simbolika. Do marrin shumë më shumë nga dokumentari, nga jësë ajatin. Do marrin shumë më shumë. Prandaj, është veç simbolikisht që e kanë liqër. Pa tjetër, po është e kuptushme, në fakt se edhe ju punën e keni bërtë pakte në një moment shpërblet edhe pse ju është shumë. Por ajo që farë dhe shpërblet publiku është një histori frymëzuese që do të t'ju mësojë se do t'a mbajnë me në gjatë. Ndërkom, ne u bëjmë edhe pashtu edhe njërtire gjitha ata që në ndjekin në këto momente që mund t'jen të Kino Armata këtu në Prishtin dhe pashtu në PEI ku mund t'a ndjekin këtë film dokumentar. Për të këthyrë të këmarshi që du tjetë në sheshin Zahir Pajaziti, cilat janë ato sfidat të cilat edhe ti duke punuar me këta persona, ke ndëgjuar, cilat janë ato halet e tyre, përveç atyre të zakonshmeve që ndështë a I dim, po ti ke par nga afër, ke punuar? Sfidat e tyre është diskriminimi, është I pari, që njerëzit në përgjithsi nuk venë re, nuk ju japin kujdesin, apo nuk I shofin. Tjertë, jonë, është padukshmëria, do më thonë një familje që e ka një person me aftësit kufizume, I mbajnë mbyllur, edhe për para I kanë mbajtur mbyllur, sepse kanë di një farë turpi, një farë mangësie, mirë po. Tjetra është që ndihma e ty në sociale, nuk është gjithmonë, e gatshme për ata, ka njëherë nuk I pët me regull, ka njëherë kalojnë disa muaj, nuk marrin ndihma socialet, cilat ju takojnë.